Përderisa nuk dihet se kur do të rifillojnë negociatat mes shkupit e Sofjes, respektivisht nëse të njëjta do të mbeten pezull deri në epilogun e zgjedhjeve në Bullgarinë, marsit në fqinjin lindor, Portugalia vend që kryeson me Bashkimin Evropian, paralajmëron se do t'i ndihmojë të dyja palët të gjejnë gjuhën e përbashkët për të kalimin e dallimeve. Tani kemi situatë të re, çështjet e vendosura nga Bullgaria. Qëllimi im është të bisedojmë intensivisht me qeveritë e Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, sepse është shumë e rëndësishme t'i dëgjojmë me shumë vëmendje argumentet e palës tjetër. Kur kjo të bëhet, lehtë mund të kuptohet se ekziston bazë, mbi të cilën mund të punohet, tha Augusto Santos Silva, ministri i jashtëm i Portugalisë. Në takim me gazetar, krye diplomati portugez Santos Silva theksoi se fillimi i negociatave për antarësim me Shkupin e Tiranën është në mesin e prioriteteve të presidencës portugese dhe se do të mundohet të organizojë konferencat e para ndërqeveritare gjatë 6 muajve të parë të vitit. Unioni ka kërkuar shumë Maqedonisë së Veriut, pasi ka bërë shumë reforma e madje ndryshoi edhe emrin. Ata e mbaruan detyrën e re, është koha të mbarojmë në detyrën tonë, ka thënë ai. Ndërkohë se vendos kryeministri Dimitrov theksoi se edhe për skaj faktit që Portugalia nuk është gjeografikisht afër, ajo nuk mund të lejojë që edhe këtë vit të mos fillojnë negociatat për antarësim. Bashkimi Evropian nuk mund ta lejojë luksin që edhe viti 2021 të kalojë ashtu siç kaloi viti 2020, me dështim në zgjerimin. Që mendoj se gabimisht e quajmë zgjerim, ajo realisht është kompletim. Kur rajoni të hyjë në Bashkimin Evropian, harta e Bashkimit Evropian nuk do të zmadhohet, do të mbetet e njëjta. Pohoi Nikola Dimitrov, zëvendës kryeministër për çështje evropiane. Zgjerimi i Bashkimit Evropian nuk është aq i dukshëm në listën e 6 prioriteteve të Unionit për këtë vit. Në deklaratën e përbashkët të Parlamentit Evropian, Këshillit dhe Komisionit Evropian është listuar Evropa më e fuqishme në botë. Në këtë motë, Unioni zotohet për forcim të brendit evropian, të leadershipit global, përgjegjës dhe partneritetit të fuqishëm, por në vend të marrëdhënieve me Ballkanin Perëndimor, tekson ato transatlantike.